Shakon, jam agoni, ura është 6, diçka jam mençezit edhe nërvish pak të lejt dhe dritën. Qëfar ma gjithë, që këna lëllë dvesh në allone vetë një. Edhe që ke funksionaj, nejse, të marrë që ato. Njema, kësha bo ma gatin të rështë, veç do na mu këfil të qëta shora që përshinë është 7:01. Që ku i kom senet këtu, që ku kom tesha, që ku kam senin që kam e marrë me veti, i kena lonë nëra 7 mu taku, e unë e si jam kërka gati, kështu që të bona gati që mi dhe shpejt, të prej qëta. Ora qëta 7:10, graniti është kam pret posht, edhe qëta është vinë krejta, unë e kërka si jam gati. Pse si jam gati? Se kom plejt vish një orë. Vish një orë gjëme kom, se kom punu edhe videopro, edhe mos mu ka marrë gjumi. Po për qëta, dora qëta është mu gutë, kështu që për mshelli vetën, kthehom te pjesa kur më taku me ata, edhe t'i lajdan. Shemi granet, për ecat më të mira në Mitrovic, edhe në Zeta bile, oha. Edhe senet jenë gati. Hajde, shuvesh pa, hajde. Hadi këfilëm me pak magji, edhe pse kafe jena këfilë pak përvesh. Mos raj, aj ti. Okej, edhe qëtash kena më këfilë edhe me pak me magji. Për me parashiku të armën, nuk mundu me parashiku se kena me shku ati edhe. Bo, ishtë njësaj mundu me... Siguraj, siguraj. Njësaj mundu me parashiku. Qili, nivel. Me thy, derin roj. Edhe, që kena me bo, është që me parashiku diçka me letra. është parashiki me letra, qëto që... A mund është me po që ka letra ndryshme, apo? Këtë fati letë, po garantë me në komë apo, po? Qërë, në zëllë ndryshme. Ka, a mund është me i përzishtë të letra? Në se di asë radhitin asë kërgjë. Oke, hajde. Edhe unë e veç të melona është. U, ku që që amateri, qërë? Oj, zetë në letërën. A, ba, ba, ba. Mirë që qërë në gaming jasë në ku? Mirë që jam e gaming, se pa shabrisë nësëm shka magia. Qëta është të bëjë qëto një parashikim, që parashikimi jem është... Ajde, po do në të luna i këpërta. A, që kjo parashikimi jem? Qa, ku me eftoj? Qëto të luna bile nër ice tea. Okej. Dhe të ngrijër. A, më nëshme i marë... Qërë, prej këtë një letrave, a më nëshme ishme prej një në, cëllën do përë? Cëllën bëta mërmenja? A, jo të më shef. Qëto Cëllën? Qëto. Dhe me dhonë që kjo është letra. Edhe a dinë cëllën letra i kësë gjithë rasishtë? A dinë rasishtë cëllën letra i kësë gjithë? Po se poshë. Se dinë. Po i kësë gjithë dhe me dhonë qëto prej tonë këtë një letrave i kësë gjithë dhe me dhonë që letra në qëta. Qëre, a dinë si që ka janë qiftet e letrave? është do me thonë një letër e ka në qiftin e vend. Për shumëllë e ka krali detilin, e ka qiftin e vend me në gjurë një, me në pot një, që mi bjen krali për. Okej. Ose dheqit zamër e ka, dheqin diamant, që është i njejt, krejt. Okej. Edho një shumë atër, edho në... Nëmëri njejt, edhe... Krejt. Qëre, te i kisë gjithë do me thonë 400 fletë. Do? Qifti i sajna kush është? 400 tjetër, ka me bjen... Detelina, ose? Zemra? Jo, detelina. Ose ka në gjyrën e njëjtë. Qërë? Po dhe me dhonë që ka me dojtë që ja? Hajde. Mungë mos e më gjesë është do, më gjesë më në përgjë. Lori... Lori...
Qëta është mas kafeve, njësëm rrugës, po në veç një orë gjëmi këmë, kështë që në ashtë ta flej pak rrugës e s'ko me marë shumë pomi. Po, shimi qëta është në bokë të prejna qëta është njësi me njerë. Edhe jena qëtashën pej, qëtashën hem photoshoot si që kjo ven, do mi pot, mi bodo fotot mira. Edhe qëtash, për i bojmë qëtë do foto, pak ma gjiko me bo qëtë, edhe gjithashtu ku mu taku me një youtuber tjetër, që besoj që kini me në gjohë. Qëtë që të vazhdojnë qëtash me pak vlogën pej. Atër bojmë një performant qëtë në malë, po i shala nuk gjejmë dhe i trupë të vdekon. Hajde të provojmë qëto një ide shumë shkurt me një trans për interesant, me qëto letra bicycle që i kam qëto. I marëm qëto letra edhe spektatori normal mundët me i marë dhe me i përzi sot dhe që dënaj, edhe e zxedhaj një letrë. Pelina që a e zxedh që letrën qëto, që në këtë rrasë është dyshi diamant, që e marëm me në dyshin diamant. Bile e marëm dyshin diamant edhe këne me pa që të në kun këna milion mes, edhe mund është me pa që ka zxedhe ndryshme në këto letra. Edhe që këna me bojë qëtash? Është kena me marrë dhe me shti mrapsht në mes, që do me tonë është një letër mrapsht në mes, edhe ajo është dyshi diamant. Për deri sa nëse e marrëm edhe shumë se cëla është pra letra e parë këto, e marrëm edhe shumë që letra e parë është nonshi. Do me tonë dyshi diamant kënë mes mrapsht, ndërsa nonshi është e para. Që kjo është që do të me majnë menë, për shkak si qita është që kena me bo, është nonshi në diamant, e që marrëm e fërgojnë për monge, edhe monga magjike e kësen dësh. Që do me thonë nësë u kry gjithë qka që kjo mirë, atërë mundë me marë me po, që në mes e kina një letër mrapsht, edhe qaj letër mrapsht është pra nonshi. Edhe që kjo është pra një trans për interesant me zdyshit edhe nonshit. E njerë, që ka jë magonit dhe edhe jëmë këto me Valdrinin, a bëngjini? Baba është... Unë jakum jarë drejten me marrë pjesë në video, e di që nështë ato mejtë, po qa me bu. Hajde, Valjude, hajde të provoj një trik, a mëj me provoj një trik interesant qëto. Sigurisht. Sigurisht. Që të provoj me qëto letra qëto, peshe që ka letra ndryshme, apo? Po. Edhe e qërem, a më nëshme që të gishtin qëto, s'pallje dhe të cëllën letra e prej? Vesh t'lut nga mos ja dëm të gishtin. Jo, pa i rinjonet jakum s'ty gishtin, po pa i rinjonet. Delasht, delasht! Vesh nga ma, më nëshme që me shkua dhe me prek një letra, prekin. Qëta, po? Okej, mere këshyre. Majen men edhe ka zëja edhe ka mire. Okej, është Gjanari Portokalt. A më nëshme shti në mes ku dushti? Okej, qërin, që të vend ti e ka ishtë nga, po? Që nëse e marëm, edhe e bojmë qëta shpejt, qëre? Marëm i këtë sasë në ishta, letra dele para, pika zemër. Së është ta? Ja. Nuk është pika zemër? Ja. A di qëka të marëm a mirë? Pikën zemër, qëre? Të marëm edhe të... Të marëm edhe të qky. Së në gabimet shumise në rasteve i hjeko, se kjo gabim. Për që ato, a mund është me që i dorën që ashtë të? Edhe me shti me pagu ta shkota. Edhe merë edhe majtë shtrëngushëm. Cëla ke letra kalzoma? Klajl Diamant. Diamant. Klajl Diamant. Aqe. Në kam në qitë forën. Po qëre, unë e kam Klajl Diamant këtu, te ki pikën të zanë. Qëre, nëse marë Klajl Diamant, e vërë që ku një të dore. Atere, unë e kam tash pikën zamër në dorë në dreqtë. Që do me thonë të që këshër shakin dorë, që merë edhe kamera më nëtë me po. Qka ke, qka ke? Po djollë. Klajl Diamant. A ta është mja që kjo është a? Huku. Qa? Klajl Diamant, merë edhe copa tjera, merë edhe copa tjera si këna me provu edhe qëto diqka. Qëre, Klajl Diamant, edhe ke mirë, ngëm. Që kjo është Klajl Diamant që te e more e majtë në dorë të në kona, apo? Po. Po ngëm, a më nëshme majtë dorën edhe njerë që shtë edhe me Klajl Diamant, edhe majtë të ngushëm, edhe qëre? Nëse e manë që është të shtrëngushëm, kërë e manë shtrëngushëm, qëto? Po? Të në kohën, të e shtrëngën dorën, po se vrejnë, je ka e shtrëngën dorën. A je i fort ish me dorë, a ke ushtru dorën e djatë? I bja me ushtru ka e hekë. A? A? Se, po vrejsh.
Në orët e vona, moj mike. No, më në shka dhe dalë në shirë, dona. Edhe unë të reqë. E, përdu me mojt shtok kujtim. Ja, si pra kujtim për YouTube. A dhe që kjo është një kujtim i vore. A ndërë të alën. Apo më këshur, ej, qapo i, Leves. Tyrko me thonë, ti, ajde ti këto, paja. Se ke gju grepin mirë. Apo i njeni qatë veni, një qatë je, kapelja. Shënë poshtë, ru në enjë. Rua! O, rujo! Para të me shku në vilë dhe para të me pishojnë, po du mi e tregu t'i shka interesant. A dhe që një qatë mojë në mojë një direkt, mi vjen qaj e mojë a qatë je. Qaj e mojë a qatë je që po e shini jo, one kumbim qatë mojë para 3 vjetë. Kumbim qatë mojë dhe nuk e më rëzu, nuk e më rëzu në qatë mojë, po kena ju para 3 vjetë tash, dhe për më duke të matë që është sot 3 vjetë. Kështë që sot para 3 vjetë i më gjithë qatë je që të foto që i kon apo, që i kon cover. Që kjo është pak një sëri e shkur, shkojmë për një qaj dhe ma të një kaldu i bila. Let's get it! Yes, I adore you all of the time. I like to mama. I like to mama. I like to love you every day. I like to love you. Hey, Oscarisa, hey. That yummy. Edhe që skara u bugati për me unë në mishë. Ndomën e katit parë është pra salone, që një ka ishin e senet që aty vjerme edhe të riferi aty me krejt senet. I kena paketu krejt senet këtë mrena, i kena alon për me buë qërë gjatë ditës, për më shenim më zëftofër. Në katin e dytë, që për shenim si kumë lidhë për një ka dyqë, në katin e dytë i kena pra dy dhomat e pjetjes. Edhe është dhoma e majtë edhe dhoma në djathë. Djathë jënë dhoma njëta, po unë jënë dhoma në majtë. Edhe që e kom qërëtat qëto, i kom qërëtat këto, që nëse marëm edhe shumë, që kjo është, që ku është qërëti i dhoma së temë. Edhe që që aty është dhoma jemë, që menzi përshjetë edhe unë alë rrima, ej. Unë alë rrima e shfar keku. Edhe që aty është do me thonë shtrati jemi, kam krejt senet që aty gati do me thonë. Edhe që aty pra kam e flejt. Ama kush flen, kush ka orë në bogë për me flejt. Ja,
Edhe që kjo ke vlogu i sotëm. Pra që të mbil, nuk mujt mu përshëndru shumë se nga u kanal rrima Rnoft Kosova Republik. Apo, Granet? Topi se luna. Topi se luna, përshë Kosova për e mirë, le Gjermanina e të këtë. Edhe që tash vlogu kryq, kjo ke vlogu i sotëm. Për shpesi si ju ka përqin, na që tash po vazhdojna me qefet tona rinore. Që kjo është do me thonë krejt, për shpesi si ju ka përqin. Nëse ju ka përqin, bëjnë e like që aty, edhe subscribe nëse jeni i ri në kanal. Edhe shihemi deri në javën tjetër me shpjegime të reja. Ose në vlogun tjetër që komenton nesër. Shihemi, peace. Djema, veç pak, koncentronu. Se, si ako mbo një tur të shpis, një tur të villës që jena na. Që shpesheni këto janë... Kur po thëm vlog, e kam fjallin për vlaqin. Ta dijet, nejse, vazhdojnë atash me vlogën, vlaqin.